45 të akuzuarit për sulmin në banjë të Zveçanit tentuan të shkëfusin pjesën veriore të Republikës së Kosovës e t'ia bashkojnë Serbisë. Kështu thuhet në akt akuzën ndaj tyre, teksa shpjegohet se këtë tentuan ta bëjnë përmes përdorimit të dhunës me armë atëmë të rëndë. Veprat penale me cilat ngarkohen 45 të akuzuarit janë kryerja e veprës terroriste, veprat e rënda kundër rendit kushtetues dhe sigurisë së Republikës së Kosovës, lehtësimi dhe financimi në kryerjen e terrorizmit si dhe shpërlarja e parave. Kurse sipas kësaj akt akuze, kreu i këtij grupi terrorist të strukturuar Bilan Radojçiç ngarkohet se nga viti 2017 deri më 24 shtator 2023 ka siguruar të ardhurat në mënyrë të tërthort e këto para i ka konvertuar në pasuri të paluajtshme dhe të luajtshme, ku një pjesë të pasurive të paluajtshme e ka transferuar edhe tek personat e tretë me qëllim të fshehjes ose maskimit të burimit të pasurisë. Sidoqoftë, ngritja e kësaj akt akuze ka ngjallur edhe reagime. Ministri i Drejtësisë Albulena Haxhiu e ka mirëpritur ngritjen e akt akuzës, derisa ka theksuar se kanë pasur shqetësime në vazhdimsi lidhur me këtë çështje, për çka kanë kërkuar edhe hetim ndërkombëtar. Kemi shprehur shqetësimet tona, sepse dihet qëllimi që ka pasur Serbia. Dihet që ai grup terrorist është financuar nga Serbia, është trajnuar atje në bazat e tyre të trajnimit. Prandaj edhe kemi kërkuar një hetim ndërkombëtar për këto baza të trajnimit. Megjithse e ka quajtur si të vonuar edhe kryekuvendari Glaukon Jufca e ka cilësuar si lajm të mirë ngritjen e kësaj akt akuze. Ky po që është një lajm i mirë dhe një lajm të cilin për cilin nuk dua të jap kritikat më pastaj të tjera pse u vonua kaq shumë. Do të thoja që fraza më e mira e cila i shkon këtij lajmi është më mirë vonë se kurrë. E për ngritjen e akt akuzës, njohës të drejtësisë thonë se nga 45 persona, vetëm 3 prej tyre janë të siguruar në procedurë. Flamur Kabashi nga Instituti i Kosovës për Drejtësi ka folur për vështirësitë e këtij procesi. Ai ka theksuar se 42 personat e tjerë me shumë gjasa mund të gjykohen në mungesë. Persona që janë prezent parë edhe ndaj tjerëve lexohet akt akuzat, tre persona në fjalë mund të deklarohen lidhur me pranimin e fajësisë apo jo, dhe të njëjtve mund të hipet afati për kundërshtimin e provave dhe kërkesës për hudhje të akt akuzës, ndërkaq ndaj 43 persona të tjerë sigurisht me gjasë do të kemi një gjykim në mungesë, e për cilët gjykata ndoshta duhet kujdeset që të njëjtit të sigurojnë mbrojtës sipas detyrës së që të pak në kënë bëjtësit e tyre. Ndryshe, Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës ka ngritur këtë akt akuzë rreth një vit pas sulmit terrorist në banjës të Zveçanit. Deri tani në paraburgim për rastin e banjës kësian Vladimir Tolic, Blagoje Spasojevic dhe Dušan Maksimović.